Non, ben là, tu vois. Ehi. Ti prego, non vuoi? Nice. Ja, mëse më në një njerë një se e kardë. Ti do është... Po, fajn, po. Ti do është me marë 35, a po? Po. Së për marë 50. Po dhe do një thash? Po nuk po më vim 50. Së për dhe shkën 50. Okej. A ti gjysh? 35. Po ti lëshojë në 35, ty... Edhe në regull është e punë, tu pare i pagun ti, veç pak se nalë e kompjuterja? Op. Ha? Op. Pse me e kini nalë? Jo, shumë prekë. Nese, po t'i lëshojën e adin qysh, po t'i lëshojë po kom qefë. Qëto 35, ose veç pak. 35 po t'vynë ty. Po. A po? Po, fix. A me janë shumë, që po thunë në qefë? Me këshumë bu një muhabet, para prakisht. Në Shumë dojë këtë që nështë, që ajen të rote pas për ty dojë për janë. Po. Po. Pa parashuta, pa parashuta, pa parashuta, pa parashuta. Po, po, po. Unë e intervenuva, do më thonë. Po. Po të janë për të lëshonë. Pa e mdi. Po ta që e fatri këti, ma të lëshu. Ti veç nga bën një postim dikon atë në Instagram, nga manë fatën e bankë kësë të unë atë. Një një ova dy, edhe e kryin këndin. Po, hotri këti, po, ta qëtë. U kryas. U kryas, falim dit. Ah, që ashtë. A? Në njështë. Po, 35, hotri këti. A, mirë pafshim, kalu pëshim mirë. A, mirë pafshim. Që ashtë. Të ngurin edhe për kongën e rejtë, sportin që bëjmë bëjshë. A, të vynaj kush marë? Bo, na follow në Instagram. Pse? Në kuptimin e bankës, po thonë bankës me a bo follow. Mos e veç e ki dhe babën me nga Gjeradin, po thom me nga bo fëllo e ato i përcilin gjinja, kush e kohë e ato. Qështë është shështë, qështë e kritë? Po, heç mos e ngushtë a vetën. Ajtë qështë, ajtë qështë. Të më brenda, pa parashuta, pa parashuta. E që kritë jam, se smetë këtë parë, pa nga bo hurë për dresi u. Shumë, tu me dresi u.